Më pëlqeve shumë. Më pëlqeve shumë, më shumë nga sa doja ta pranoja. Në fillim nuk e kuptoa se çfarë po ndodh me mua. Ishte vetëm një shikim më i gjatë, një buzëqeshje që më mbeti në mendje, një fjalë që më bëri të mendoja për ty edhe pasi të se da kishte mbaruar. Pastaj, pa e kuptuar, fillova të kërkoja me sy mes njerëzve, të prisja mesazhet e tua dhe të gjeja arsye për të qenë pranë teje. Më pëlqeve shumë, jo vetëm për pamjen tënde, por për atë ndjesinë që sillje me vete. Kishte diçka tek ti që më përhiqte, pa mundur ta shpjegoja. Më pëlqente mënyra si flisje, mënyra si qeshje, mënyra si më shikoje dhe ato momentet kur nuk thoshe asgjë, por prania jote mjaftonte. Me kalimin e kohës, ti nuk ishe më thjesht dikush që më pëlqente. U bëre një pjesë e ditëve të mia, fillova të të mendoja në mëngjes, gjatë ditës dhe para se të flija, edhe gjërat më të vogla më kujtonin ty. Një këngë, një vend, një fjalë, një aromë, gjithçka mund të më kthente tek ti. Ndoshta ti nuk e kuptove kurse sa shumë rëndësi kishe për mua. Ndoshta për ty disa momente ishin të zakonshme, ndërsa për mua kishin një kuptim krejt tjetër. Një bisedë e shkurtër me ty mund të më ndryshonte gjithë ditën. Një buzëqeshje e jotja mund të më largonte nga mendja çdo gjë që më shqetësonte. Më pëlqente kur më afroheshe, më pëlqente kur më kërkoje, më pëlqente dhe ajo ndjesia e çuditshme që më kapte kur shihja emrin tënd në telefon. Zemra më rrihte pak më shpejt dhe edhe pse përpiqesha të bëhesha sikur nuk më bënte përshtypje, brenda meje ndodhte krejt e kundërta. Por ndoshta gabimi ishte se të pëlqeva më shumë se ç'do i fillova të shpresoja. Fillova të imagjinoja gjëra që ndoshta mos të ndodhnin, kur fillova të besoja se ndoshta edhe ti ndjeje diçka të ngjashme. Dhe sa më shumë të njihja, aq më shumë e humbisja veten në atë ndjenjë. Nuk dua të them se u pendova, jo, sepse edhe nëse gjithçka nuk shkoi ashtu siç doja, ajo që ndjeva ishte e vërtet. Për një periudhë të jetës sime, ti ishe arsyeja pse buzëqeshja pa arsye, ishe mendimi që më vinte papritur në mes të ditës dhe kujtimi që më shoqëronte në mbrëmje. Më pëlqeve edhe në ditët kur nuk ishe perfekte, më pëlqeve me të mirat dhe të metat e tua. Nuk kërkoja dikë pa gabime, kërkoja dikë që të më bënte të ndihesha mirë, dikë me të cilin edhe heshtja të mos ishte e sikletshme. Dhe për një kohë mendova se mund të ishe pikërisht ti. Ndonjëherë pyes veten nëse kuptove ndonjëherë se sa shumë të shikoja ndryshe nga të tjerët. Nëse kuptove se pas çdo "si je" fshihet dëshira ime për të ditur gjithçka për ty. Nëse kuptove se kur të thosha "kujdesu", në të vërtet doja të thoja "mos u largo nga jeta ime". Por jeta nuk jep gjithmonë përgjigjes që presim. Ndonjëherë na sjell njerëz që na mësojnë të ndiejmë, edhe nëse nuk janë të destinuar të qëndrojnë për gjithmonë. Ndoshta ti ishe një nga ata njerëz për mua. Dhe nëse një ditë rrugët tona ndahen plotësisht, dua të mbetet vetëm një e vërtetë. Më pëlqeve shumë, më pëlqeve në një mënyrë se nuk mund ta shpjegoja me fjalë. Më pëlqeve aq shumë sa për një moment harrova të mendoja se si mund të përfundonte gjithçka. Ndoshta një ditë do të më mbetet vetëm kujtimi yt. Ndoshta do të kujtoj bisedat tona dhe do të buzëqesh. Ndoshta do të dëgjoj një këngë do të më kujtohesh përsëri, por nuk do ta mohoj kurrë atë që ndjeva. Sepse disa njerëz kalojnë në jetën tonë dhe harrohen, disa të tjerë lënë pas një gjurmë që nuk fshihet lehtë. Ti ishe një nga ata. Më pëlqeve shumë, ndoshta më shumë se ç'duhet, edhe pse nuk e di se çfarë do të Një pjesë po të mbaj që s'nona të një. Jo si një tund, por si një kurtinë të bukur të dikujt që dikur më bëri të ndihesha, ndihesha. Nëse ndonjëherë më pyet pse s'merr ti për mu, ndoshta marr, po ti je shumë të vën të shikur një vetës të trembëtën. Më pëlqeve shumë, aq shumë sa ju sot, Mas gjithë kësaj kuri, një pjesë e zemrës sime ende të buzëqesh kur kujtoj.